Live from Tirana. Live from Tirana. Në këtë pjesë të tretë Live from Tirana, unë kam kënaqësinë të kem sërish në studio një mikesh, Fjodora Fjora, mirë se erdha. Përshëndetje, mirësevgjë gjej. Dhe siç e dim tani më, në shtëpinë më të famshme në Big Brother VIP, nuk ka vetëm zonka, por ka edhe momente të bukura, po shikoja para pak edhe Romeo që ishte frymzuar edhe për një këngë të re dhe po improvisonte melodinë e saj. Dhe o, kam përshtypjen që është kënga e 100 ditëve. Ndërkohë po shikoja Dieli Amin që për herë të parë të paktën më duk mua se hapi zemrën me Franceskën, pra përveç zënkave që ndodhen që pas primit kaluar, ka edhe momente të bukura, por unë dua ta nisim pak me atë që po flitet këto ditë dhe është diskutimi apo debati i fortë edhe midis Eglës dhe Jetmirit, dhe që Jetmiri donte të dilte nga shtëpia, pastaj u qetësua, u duk diku dhe sa do ta jap vendimin tim të shtunën gjatë primit. Ko këto ditë ka bërë deklarata të tipit që dua të jem në nominim kok më kok me Eglën, por shumë po e komentojnë këtë lëvizje të Jetmirit të paktën si një lloj strategjie nga ana e tij. A mendon se është strategji? Shiko, unë mendoj se Jetmiri është sido që të jetë një djalë shumë i zgjuar. Dhe sigurisht i gjendur përpara disa situatave të cilat unë mendoj duke njohur dhe nga jashtë atë të paktën prej këtyre dy viteve që kemi qenë në këtë grupin ton të miqve që komentojmë etj etj, që ai ka një frikë shumë të madhe mbi atë që mund të konsiderohet shkelja e atyre parimeve që përbëjnë një qenie humane. Ai është me të vërtetë deri diku paranojak në lidhje me mënyrën se si mund të gjykojnë të tjerët, pra mënyrën se si mund ta shohin të tjerët atë, sidomos në momentin që ka marrë përsipër përgjegjësi të mëdha të qenit prindë etj etj, dhe ai gjatë gjithë kësaj kohe e thot fort këtë gjë. Sigurisht i gjendur përballë situatave shumë të forta aty brenda, ku askush nuk do t'ia di për parimet e tij, kam përshtypjen, dhe për mënyrën se si duhet jemi njerëz rreth parë dhe pastaj lojtar. Mendoj që ka hyrë në një linjë strategjie. Dhe sigurisht tani në këto momente më tepër se sa duke u përpjekur të fitojë Big Brotherin vet, është duke u përpjekur për të dëmtuar disa njerëz fort që ata të mos e fitojnë Big Brotherin, se sipas mendimit të tij ata nuk e meritojnë Big Brotherin për mënyrën se si janë qasur publikut. Dhe në këtë rast po mendon që duke bërë këtë lëvizje ndoshta godet po them Eglën. Po patjetër, është ajo që ai ka trumbetuar gjithmonë jashtë, disa njerëz duhet të ndërtojnë një strategji loje të pastër, sidomos më tepër matematike në mënyrën se si duhet të godasin të tjerë të paktën aty. Kjo mënyra se si Egla ka zgjedhur për të shkuar në fund të Big Brotherit, kjo ftohtësia e saj dhe kjo mënyrë deri të themi gjithkohës atë sulmuese kërcit të tjerëve me të gjithë jargonin e shpalosur të mundshëm që sot e hapa pak me thëndrinë para se të vija këtu faqen e zyrtare të Big Brotherit, çfarë dëgjon atë zhapik, domethënë nuk di se sa të pasur e paska patur fjalorin Eglas sinqerisht. Edhe kuptohet që është edhe ti të përzihen. Është vërtet dhe sigurisht ai e ka me Eglën. E ka me Eglën sepse ka kuptuar që ai njeriu aty është njeriu që në çdo moment ka tentuar ta uli si figurë, ka tentuar të preki disa pikat për të cilat ai vërtet është shumë i kujdesshëm në jetën e vet, sidomos të qenit, do me thonë një burr tani me familje, me edhe është përpjekur gjithmonë që ta nxjerrë keq duke tentuar ta bëj edhe një njerëz i cili ngacmon, pra është manjak, ka bër shumë etiketime të cilat për të kanë qenë me të vërtet. Kështu që ai e ka me Eglën drejt për drejt, siç e ka edhe ajo drejt për drejt me të, sepse duket që Egla sigurisht i sulmon të gjithë, po ata që i duajnë aty brenda grupit vet, sado që duket sikur i sulmon të rigjit. Kurse me këtë e shikon që ka një lojtar që do flasim edhe për aleanca, sepse janë krijuar edhe kot është kjo që nuk ka aleanca brenda shtëpisë, është kështu. Shumë vonë për të mos patur aleanca. Duhet. Sepse tani po mbrim drejt fundit, duan apo zuan ata të gjithë duhet të krijojnë. Po mendoja një gjë në lidhje me atë që Jetmiri ka thënë para pak që do të jetë në nominim me Eglën. Ndoshta ai e kupton që Egla është një lojtare e fortë dhe po mendoj edhe nëse del nga ajo lojë do ishte më mirë përballja me një person të fort aty brenda, edhe ti del me nder, po them dhe me krenari.
Jo, unë mendoj që ai vërtet është i bindur që nëse del në nominim kok më kok me Eglën dhe nëse produksioni ja lejon, që nuk e di se sa e mundur mund të jetë brenda rregullave, brenda rregullave, ai është i bindur që fiton Karshi Eglës. Është i bindur e ka bindje, në veten e, po e ka bindje brenda vetes tij, sepse ai me të vërtet ne kemi qenë her pas here duke komentuar Big Brotherin, ka një qasje të jashtëzakonshme te publiku dhe publiku e do shumë. Jetmiri është një djalë i cili për aq followers apo ndjekës që ka në Instagramin e tij, secilit prej tyre i përgjigjet personalisht. Pra ka një marrëdhënie personale me publikun dhe është i bindur që ata njerëz që e kanë ndjekur dhe ja din karakterin dhe ja kanë parë mënyrën se si ai qaset, është i bindur që do ta votojnë. Prandaj edhe e bën këtë lëvizje. Mendoj unë. E kuptoj. Kështu që në rastin e Eglës, Egla vjen nga një njeri i cili nuk ka asnjë lloj backgroundi mbështetës nga publiku. Por edhe tani nëse flasim, më tepër duket si një njeri që i rri situatave për të krijuar aty brenda situata, të cilat janë, tha, e kemi thënë që në fillim vetëm ofenduese, goditse etj. Ose të paktën këto shohim nesër. Me sa duket kanë kuptuar që këtë vit një nga problemet më të mëdhaja është mungon ai publiku që ndiqte 24 orë Bigun, pra që rrinte gjatë gjithë ditës duke parë. Unë po mendoj këtë që njoh shumë njerëz përreth meje që janë dashuruar marrëzisht me Eglën, kështu që edhe ndoshta Egla nuk ka pasur. Po shumë njerëz përreth meje të cilët nuk janë të dashuruar me Eglën, por përkundrazi, kanë shumë njerëz të kanë dy kampe. Negative në aspektin se si Egla, të cilën e njoh nga jashtë dhe me të drejtën kam respekt për të sepse të dyja kemi studiuar të njëjtën shkollë dhe njihemi prej shumë vitesh. Nuk është ky karakter të paktën. Por Egla, duke parë sot një analizë që Juli kishte bërë, pra po i bënte aty brenda Bigut se po analizonin deri diku lojën. Dhe ka shumë të drejtë dhe jam totalisht dakord me të. E hyre ftohtë që në fillim edhe e qartë për të bërë një lojë në këtë formë. Në fillim e tentoi, e kuptoi që funksiononte, me largimin jashtë dhe me kthimin brenda, me sa duket mori sinjalet e duhura që keep going, kështu, pra, vetëm kjo të mban fort në lojë, se nuk është se ke gjë tjetër. Dhe erdhi dy fish akoma më e karikuar dhe më e bindur që është e pa. Është e bindur që është e pa ndryshueshme. Këtë e kam thënë edhe gjatë një komenti tjetër që Egla në hyrjen e saj të dytë hyri me një të vetëndier, të padiskutueshme, që unë tani këtu ju kam, pra ju jeni zarët e mi dhe unë ju luaj si të dua. Të shohim nëse deri në fundit. Do ta vazhdojmë këtë bisedë edhe më gjatë. Fillimisht shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi sërish. Mirë, Fjodor, tani dua të të pyes pak për aleancat që duket që janë krijuar brenda shtëpisë. Tani dihet Juli me Eriolën ka shumë kohë, po, edhe ishte Juli është konsistent në aleancat e tij që në fillim, le ta themi këtë gjë këtu. Juli ka krijuar një grup njerëzish ku Eriola sigurisht është njeriu direkt pas ti që në momentin që u largua Lediona. Po sigurisht po themi një grup të vajzave të cilat her pas here në mënyrë të dukshme mbështesin Julin në shtëpi. Po nga krau tjetër? Nga krau tjetër dihet që dyshja Heidi Romeo rekrutojnë her pas here ndonjë njeri i cili vjen ose ikën si në këtë rastin e këtij Lidit. I cili dje madje pardje pati një krisje me Romeon edhe sigurisht edhe një diskutim të gjatë me Heidi. Edhe po e vazhdon të diskutimin dhe me të tjerë brenda shtëpisë. Por sigurisht aty janë bër aty sigurisht dhe Egla e cila duket sikur her pas here është pjesë e aleancës me Romeon dhe me Heidin, por her pas here del totalisht në vete dhe duket sikur nuk ka nevojë për asnjërin etj. Po që sigurisht është më tepër është e grupi i tyre se sa është me Julin apo me të tjerët. Megjithatë, i mbetem fort kësaj idesë që duket sikur këta të katër dhe kemi diskutuar dhe jashtë janë të interesuar të mbajnë lojën njëri tjetrit, pavarësisht sulmeve që bëjnë, sepse kanë vendosur ndoshta në fshehtësi, ndoshta me intuit, ndoshta që këta të katër mund të shkojnë në finale, pra mund të shkojnë gjithë bashkë në mënyrë që më pas aty të vendosin piketat e tyre. Kështu që po ta vësh re, tamam, nuk është se kanë një sulm të drejtë për drejtë tek njëri tjetri për gjatë gjithë shtrirjes së Bigut. Kështu që ndërkohë që është edhe Meritoni, mos harrojmë që Meritoni është një djalë i cili sigurisht përfaqëson Kosovën dhe edhe në emër të audiencës i duhet këtij formati, është një djalë i cili tani më po përpiqet të ka dalë duke bërë lojën e vet, edhe pse të tjerët nuk po e lën për arsye se
duan gjatë gjithë kohës ta godasin aty ku është pika e tij e dobët, pra fakti që Ilnisa ishte njeriu që e mbante në lojë, po themi, dhe madje sot dëgjoja Julin që kur nuk shiti dhe romanca, se romanca në fakt jo domosdoshmërisht duhet të shesi romanca, sepse nuk është që tani mos kemi parë romancë në Big Brother edhe exact. Njerëzit janë nuk është një gjë e re, domethënë është një gjë që ka ndodhur. Kështu që mendoj që aleanca ka, por nuk janë shumë solide dhe me njëri tjetrin, sepse duket sikur kjo paranoja që i karakterizon të gjithë aty brenda, sidomos në ditën e 100, këta që kanë shumë kohë që janë brenda, se janë dhe tre në fillimet. I bën her pas here që të trëmben, e kupton, sidomos kur ka një hyrje të re, sikur sidomos kur ka për shembull në rastin Heidi është dritur drejt e trëmbur nga Jetmiri, që në momentin e parë thotë që ai ka hyrë, se ai ka hyrë me një lloj studimi që ka patur për personazhet, pra për të ditur pikat e dobta, për të ditur, pra ajo ndihet e cënuar. Dhe në fakt ata që hyn më vonë kanë një informacion në krahasim. Shumë informacion, jo pak. Nuk diskutohet. Megjithatë unë mendoj që kanë menduar se kanë informacion, sepse në momentin që janë përballur aty me karakteret, kanë kuptuar që është tjetër gjë ajo që del në prime dhe që ata shohin dhe që ata analizojnë dhe që ata janë përpjekur të kuptojnë nga loja e lojtarëve, dhe tjetër gjë realiteti brenda shtëpisë, domethënë. Aty ndryshon situata. Është krejtë normale sepse prime i zgjat disa orë, ndërkohë aty brenda ti je 24 orë 24 dhe kam shumë të njerëz. Kryu ka dal nga parashikimet, po themi. Ndërkohë duket sikur një trekënd është tjetër dhe duket sikur Heidi vazhdimisht është mes dy zjarreve, Misin, nëse do ta quaja të tillë, me Eglën, edhe dashuria nga ana tjetër me Romeon, dhe të gjithë përplasjet që ka Egla me Romeon, duket sikur Heidi është në mes. Si e sheh ti, a e sheh vërtet Misin, sepse edhe kjo pjesa ka filluar të diskutohet, a është Misi, a është aleancë që kanë bërë dy vajzat me njëra tjetrën? Po këtë s'do ta kuptojmë kur ne, po duke thënë që Egla është në natyrë ftohtë, të kuptohemi që Egla nuk është njëri që aty ka vendosur të lidhë Misira, ka vendosur të çojë misionin deri në fund dhe për të është i rëndësishëm çmimi, edhe misioni që ka marrë duke hyrë aty, sepse sigurisht ka marrë një qëndrim të madh me jetën e vet. Egla është njëri që nuk vjen as nga bota e showbizit, as njëri që është njëri që në këtë moment i duhet një shtyrje shumë e madhe në botën e showbizit, pra po themi për të qenë prapë në xhiro dhe e ka futur veten aty. Nga ana tjetër, mendoj që Heidi ka për të humbur, sepse Heidi ka ardhur nga Italia, ka krijuar një lidhje të fortë. Ka dhe një, mendoj tani, një gjë më delikate për Heidin, e cila ka ndjenjë shumë për Romeon. Dhe nëse më përpara ishte më e ftohtë dhe arrinte të menaxhonte situatat dhe të ndërtonte me strategjinë e saj, tani më duket që është e përfshirë dhe her pas here, ndoshta duke dashur të mbajë anën Romeos, nuk arrin dot që të del pak bllof në raport me këto njerëzit e tjerë. Po, sepse shpesh herë ajo është akuzuar aty brenda që ti nuk i mban krahun Romeos, siç ngrihen këto teori që ti kur je çift me dikë. Ata duken shumë të përfshirë tani, më dhe ajo duket qartë azi që kur dikush sulmon Romeon ose Anasjellta, si në rastin kur djemt para një dy primesh apo diçka e tillë, tentuan të kishin këtë ngacmimin për Heidin, edhe Romeo vërtet reagoi shumë ashpër. Pra, ata të dy tani janë te pika që I got your back. Unë jam këtu dhe do përpiqem që të bëj lojën tënde deri në fund, pra të të mbështes momentin që të tjerët. Që ndoshta në kuartër të lojës mund t'i penalizoj ose mund t'i japi më tepër pikë te publiku, i cili mund t'i shohë si dy njerëz të cilët e duan njëri tjetrin vërtet edhe kanë filluar të ndjejnë dhe të jenë më të vërtetë brenda gjës. Megjithatë, Romeo ka her pas here shpërthime të çuditshme në fakt. Të cilat ndoshta është dhe qëndrimi për një kohë të gjatë kuptojmë dhe ka ca shpërthime pak kështu si prit forti, thon gjë që nuk i shkoi natyrës tij, është më më nga që deri tani kemi paranën e buçit aty, ëh, gjatë gjithë kohës ka qenë emocional. Madje edhe Juli gjatë primit dhe më përpara primit filloi që të ngrinte këtë pikë pyetjen që deri dje ti thoje që Egla është lojtare shumë e fortë, tani ku e gjendi këtë vetbesim që thua do ju nxjerr të gjithëve për jashtë. Dhe duket sikur edhe Romeo po i vendos ca pika mbi i tek vetja që prit pak se do un jam pjesë e lojës. Vërtet mund të jetë Egla një lojtare e fortë, por po, jam shiko, edhe un këtu që e quaj veten të kuptuar që këta janë, domethënë tani më janë tipika ku të katërt e kanë kuptuar mirë se çfarë, cila është harta që mendohet të do shkoj deri në finale. Pra ata e thash edhe pak më përpara, në momentet e caktuara ulin ose ngrejnë njëri tjetrin dhe tentojnë që të tregojnë leadership aty brenda, sepse është momenti që duhet të tregojnë veten se edhe sa ditë kanë ngelur dhe sido që të jetë njerëzit
dhe më nominime do fillojnë të bëhen më drejt për drejta, sepse duam po s'duam ne do filloj të ulet numri njerëzve që janë aty brenda. Kështu dhe aty duhet të tregoj një pjesë tjetër të karakterit, të cilët njerëzit nuk e kanë parë deri tani, që është pak më, si më thënë, më burrore, më megjithse po eksagjeron, ose po bën pak rolin e, më thënë, unë e kuptoj që sot duhet bësh pak të fortin për të qenë po prap, nuk ke nevojë, ëh, sepse nëse ti ke argument, ke mënyrë. Edhe kjo për shumë të jetë mirë i pëlqen, sepse jetë mirë është i qetë dhe përpiqet me një qetësi vrastare që të flas njerëzve. Pse aty kanë plasur ulërimet, shpërthimet, edhe lodhje psikologjike. Janë 100 ditë, do është e kuptueshme. Mirë, do të shkojmë në pak publicitet dhe pastaj do të vazhdojmë edhe komentet për disa pjesëtar të tjerë të familjes, që duket se ata nuk janë as të urtë as duken. Shkojmë në publicitet.